Në ditën e çlirimit të Shqipërisë, 29 nëntori, u ndërua me respekt dhe mirënjohje të thellë të gjithë ata që me heroizëm, sakrifizë dhe trimëri i hapën rrugën lirisë së vendit. Gjaku i derdhur nga heronjtë e luftës antifashiste nacional çlirimtare shkroi një nga kapitujt më të rëndësishëm e të lavdishëm të historisë sonë kombëtare. Lufta e partizanëve ishte dëshmi e patriotizmit të palëkundur, vitalitetit, shpirtit të sakrificës dhe refuzimit ndaj robërisë. Ajo e rreshtoi Shqipërinë për krah kombeve që u ngritën kundër pushtimit nazifashist dhe mbrojtën vlerat universale të lirisë, dinjitetit dhe barazisë mes popujve. Trashëgimia e tyre mbetet një pikë referimi e vyer për brezat, një kujtesë e gjallë për çlirimin e lartë të lirisë dhe përgjegjësinë tonë për ta mbrojtur e kultivuar atë. Në varrezat e dëshmorëve në Korçë, deputet, drejtues të pushtetit vendor, përfaqësues të organizatave të ndryshme, forcave politike dhe klerit zhvilluan homazhe dhe vendosën kurora me lule në nderim të rënëve. Ky akt kujtese dhe respekti nënvizon vlerësimin e përhershëm që qyteti dhe mbar kombi shqiptar ju kushtua bijve dhe bijave që sakrifikuan gjithçka për një Shqipëri të lirë.